A janë qëto çmimet a? Po, janë Shumë edhe lirë. çmimet. Qoftë se janë qëto që i keni shkru. Po, që ato janë çmimet. Lirë koka. Me mish t'jujin, apo a me mish tonin? Jo, me mish tonin, Ah, na. okej, se thash, masi kena mi pjek vetë, me s'du të mi marrë edhe mishin. Jo, ju veç keni me pagu që keni me pjek, po Pa, mishin pa na dhe e kuptuat, qesim. a. Çmimet po duken shumë, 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 shumë lirë, shumë të arsyeshme. Vallaj edhe në shtëpi ju bohen ma shtrejt. S'po di Seriozisht, e, garantoj. çka me thonë, po na, Pas ka dhe barbecue party po, me çmim hajgare, ku mundi mi marr këtë lloje të ushqimit të të pijeve me 99 euro. Musst du sagen, das ist Shumë bukur, 59 pas ka oferta. e, nuk e kemi bo në asnjë moment, do me thonë, biznis në atë aspekt. Normal që Po, po, me jetu, se ju vetë jetoni aty. Po, na vetë jetojmë aty, po nuk, nuk është tash që kemi, se tash kom jetu 36 vjetë në Zvicër. E di çka do me thonë me punu, me, me fitu, me, me arrit diçka. Po, kjo nuk është mo qëllimi jem me fitu, mu bo e pasun tash prej Maketi Village, Kuptoj. thjesht që ato çka e kemi punu, që qatë dashni që e kemi shti që aty, Ju e me keni do me mbledh njerëz. dashninë e juj, e keni bo edhe si, Qashtu, si biznes edhe si qashtu. jetesë, ekzistencë. është e kjartë që nuk kemi llogari ashtu Po. sa musafir vinë, do më thonë, krejt mi jep pa pare. Po, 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 Kuptohet. kuptoj, jo, jo. E, Kuptoj. po nuk, nuk e kemi atë qëllim me thonë, po pasunohemi tash për këto. Jo, na veç kem qef me do qatë çka kemi punu, po tham aty, edhe me ardhë ndoshta njerëz huj, edhe me shku si familje, si shok, si miq, edhe me ardhë prapë. Mark, që tri vjetë që i ardhë këtu me jetu, tash edhe të quajnë edhe të njohin si Mark Rugova. Ha? Jetzt kennen sie dich halt alle als Mark Rugova. Ja, äh, ich war überrascht, sehr überrascht. Äh, plötzlich kommen fremde Leute und rufen Mark Rugova und selbst im P rufen sie Marco Dosch, Mark Rugova. Ich habe nie gesehen, aber ich habe Freude. Und Po wenn thot dann, jam befasu shumë, pse tash edhe njerëz pa njohur, do më thonë njerëz që nuk i njeh ky, po vinë aty, e kemi pak si breg që shtu, di, a dim për mundgjitën na, edhe prej poshtit po thrasin, o, Mark Rugova, do më thonë sikur në Rugovë, qysh, Tamon qysh o bjesh thirr për gjithmonë. para, para se mu zbulu telefonat na, Wi-Fi kemi zbulu. er war's. O, Marko! E qashtu. Po, Do më genau thonë so. edhe në Pejë, edhe në qytet, pe Ja. përshëndesin njerëz me Mark Rugova, edhe pse ky shpesher nuk pi njeh kush janë, e po knaqet, pi pelqen, do më thonë që ajo. Ich, ich mag das sehr und auch der Respekt, wo ich bekomme, ist sehr, sehr schön. A ishim një.